Përshëndetje shok, ju përshëndes me këtë lojën e fëmijëve. Po thjesht e montova me bo një video, se është komplet e re prej telefonit. Është edhe në tokë. E mollë e diku një 2 metër e gjys rrethore po. Është trampolin për ambientet mbrendshme, për lokalet që kanë ambiente për fëmijë. Shumë, shumë fantastik. Këtu ka një derë që futesh mrena. Ndërsa kjo është trampolini. Shumë shtroja, shumë, shumë cilësor. Ky vjen për 400 euro me transport, se nga që është i madh do të pagu transport ka një shumë. Të interesumit e dini vetë vesh në WhatsApp. I kjo është trampolini. Si që shikoni, është fantastik, fantastik, fantastik. Sidomos për ambiente, për lokale, është përrallë. Që më ju thamë më shok, i kjo është. Kjo kënaq të lujtë këtë djali jem. Tash shitet për i përdorën, se është të lujtë dikush në te. Po thy një xham, se u do të mos. Hajde, respekt dhe kaloshi mirë.